أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. Zoti ynë ty të lutemi me lutjet e shpirtit dhe të zemrës, na ruaj nga çdo e keqe që dëmton jetën tonë këtë botë dhe në botën tjetër. Zot, ty të lutemi dhe për tek ti drejtojmë lutjet me përgjerim, na fal në mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Na udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e njerëzve prej cilëve ti je i kënaqur me ta. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër përveç ti është vetëm krijuesi i qejve dhe i tokës, Allahu xhelle xhelaluhu. O Zot, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirit njeri, më të dashurit njeri mbi sipërfaqen e tokës për ty, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. O Zot, familjes ti, shokëve ti të nderuar, dhe o Zot, falje dhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Një ditë profeti alayhi salatu wassalam, i dërguar i Allahut, kur ishte në fillimet e ftesës, në fillimet e thirrjes për në besimin Zot në Mekë, për para se të emigroj, ngjitet mbi kodrën Safa. Është një kodër e vogël, është edhe sot pranë Qabës. Dhe i thërret të gjithë banorët e Mekës dhe i thot: mblidhuni o njerëz. Gjithë siç ishin fiset e Mekës, duke i përmendur me emra fiset, derisa mblidhen të gjithë njerëzit. Mblidhen sepse profeti alayhi salatu wassalam ishte El Emin, ishte njeriu i sinqert dhe njeriu besnik, i cili nëse fliste, fliste gjëra serioze. Nuk ishte provuar ndonjëherë prej tij diçka e keqe. Ndërkohë që mblidhen njerëzit se menduan se ka diçka të madhe, profeti alayhi salatu wassalam i thot: nëse unë do t'ju thoja se mbas kësaj kodre në cilën neve jemi është një ushtri që nga momenti në moment don neve të na sulmoj edhe të na bëj dëm, të na shkatroj, çfarë do të thonit? A do të besonit? I thonë: wallahi, pasha Zotin, ne s'kemi provu në i herë gënjeshtër prej teje. Pra edhe para se me qenë profet, a i ka qenë njëri mire zjodhi Allahu Gjeleshanu dhe e rujti nga çdo e keqe, që njerëzit më stonin: shiko, ky mashtrusi u bë profet sot, ky hileqari, ky hajduti, ky këshu, ky ashtu, sot erdhin e me namësu Zotin, ndërsa Allahu Gjeleshanu e rujti nga e keqa, që në veçlinë e ti, e deri sa i erdi profetësia dhe më pas deri sa kishte jetën, në mënyrë që mos godite i shpallja hynore. I thonë: nuk kemi provu në i herë gënjeshtër prej teje. I thot: atëherë, thot, unë po ju them se më ka dërgu Allahu Gjeleshanuhu, më ka dërgu Allahu Gjeleshanuhu që t'ju thërras juve për në besimin e drejt, në mënyrë që të shpëtoni nga e keqa në këtë jetë dhe njetën tjetër. Në këtë kohë, në këtë moment, Ebu Lehebi, i cili ishte bashkë me banorët e Mekës, i thot: tebben lek, mallkuar qofsh, i thot, për këtë gjë na ke mbledh ti neve, për këtë tallje edhe për këtë çështje na ke mbledh neve ti pavler. Dhe filloi që ti përzej njerëzit edhe ti përhapi njerëzit, pra mbasi ishin mbledh. E ne, vëllezër të nderuar, sot qëndrojmë
ndërkohë që ato nuk kanë qenë besimtar në Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe nuk e venin në dyshim fjalën e tij. Ndërkohë që ata nuk e kishin besuar shpalljen e Allahut xheleshanu dhe nuk thonin ne jemi musliman dhe nuk faleshin dhe nuk e venin në dyshim sinqeritetin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Po ne ku jemi me fjalën e Allahut? Po ne ku jemi me fjalën e profetit alayhi salatu wassalam? Ku jemi ne me ato orientimet e bukura hyjnore? Ai besojmë ne se nga një herë na duket vetja si kur jemi tamam si banorët e shpellës, dëgjallë por se në gjumë dëgjatë qindra vjeqar. Raport me fjalet e Allahu Gjeleshanu, raport me fjalet e profetit alehi salatu e selam, cilve neve themi në gjdo hapje hytbe dhe themi që pranojmë shahadetin, eshhedu en la ilahe illallahu, eshhedu en Muhammeden abduhu wa rasulu, dëshmojmë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. E çfarë do të thotë dëshmia? Ti thua dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, po çfarë ke mësuar ti për Allahun? Çfarë ke marr ti prej Allahut? Dhe çfarë do të bësh ti nga ato gjëra të cilat i kërkon Allahu xheleshanu prej teje? Çfarë do Zoti jot prej teje? Çfarë kërkon profeti alayhi salatu wassalam? Çfarë të mësoj ti i dërguari Allahut që ti e beson dhe thuaj që ai është i dërguari i Zotit një dhe një vetëm? I besojmë fjalët e profetit alayhi salatu wassalam dhe fjalët e Allahut xheleshanu. Por sa i ndjejmë ato me shpirt. Ne themi që i besojmë fjalët e Allahut edhe fjalët e profetit alayhi salatu wassalam, por sa i praktikojmë ato i vëmë ne në praktik në jetën tonë. Ne themi që i besojmë fjalët e Allahut edhe fjalët e profetit alayhi salatu wassalam, por sa jemi ne prej atyre që orientojmë jetën pikërisht tek fjalët e Allahut dhe tek fjalët e profetit alayhi salatu wassalam. A jemi ne prej atyre të cilët duam që të mësojmë edhe të shtojmë dijen në rreth fjalës Allahut edhe rreth fjalës profetit alayhi salatu wassalam dhe të jemi pak të përkushtuar ndaj këtij qëllimi ose ndaj kësaj çështjeje? Profetin ton sallallahu alayhi wasallam, paqja e Zotit qof me të, e pajisi Allahu xheleshanu siç edhe profetët e tjerë me argumente të shumta. E vllai im, nëse nuk e din, po ta tregoj se dietarët e Islamit, njerëzit më ndjendritur sa i feje të bukura të mrekullueshme, në thanë se mbi të gjithë argumentet që i pajisi edhe i fali Allahu xheleshanu Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, më e madhja, më madhështoria prej tyre, kush është? Nuk është as çarja hënës, nuk është as shtimi i ushqimit dhe as zbritja e engjujve në momente të ndryshme, por se është ky Kur'an të cilin ne kemi në durat tona. Është pikrisht kjo fjalë Allahu xheleshanu, kjo mrekulli. Kjo mrekulli që na e zbriti neve Zoti xheleshanu, ajo është mrekullia më e madhe e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ai është mesazhi i Allahut që ka zbrit për ty edhe për mua, ka zbrit për të gjithë krijesat. Ai është fjala e Allahut xheleshanu që vulosi shpalljet hyjnore. Nuk ka më shpallje tjetër pas Kuranit, libri i fundit i zbritur. Ai është mesazhi hyjnor që i zbriti vula e mesajit hynor, që i zbriti vullës të profetve Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Thot Allahu xheleshanu në Kuranin famlar: kitabun uhkimet ajatuhu thumme fusilet min ledun hakimin khabir. Ky është libër, versetet edhe reshtat edhe fjalet e ti i ka zbritur në mënyrë perfekte ai i cili krijoi qetë dhe tokën. Kush është autori i tij? Ai që krijoi qetë dhe tokën. Thumme fusilet min ledun hakimin khabir. Dhe nuk mbeti vetëm thjesht kështu, por sa Allahu xheleshanuhu, i cili është i gjithurti, i cili është ai që din gjithçka, i gjithdijshmi, i cili është ai që din edhe detajet më të vogla dhe din gjithçka, dija e tij nuk ka kufi. Ai din të shkuarën, tashmen, të ardhmen, ai din edhe ato që fshihen në sytë e krijesave, ai di gjithçka, atë që qarkullon nëpër shpirtra, atë që qarkullon nëpër zemra, nëpër krahërorë, ai di gjithçka, atë që të fshihet ty ose i fshihet kujdo tjetër. Është Allahu xheleshanu, nuk ka diçka që të ndodhi ose të jetë prezente ose të jetë në këtë univers dhe mos të jetë në dijen e Allahu xheleshanu. E ai i cili e ka këtë dije dhe ka këtë mençuri dhe gjithë përfshirje, është ai i cili ja sqaroi dhe ja shkoqiti mirë argumentet edhe versetet këti libri. Pra, a kuptov vllajim se qëfar dhuratet, qëfar mirësijet madhe kemi në ndorën ton? Ky libër që zbriti Allahu xheleshanu është shërimi i shpirtit, i zemrës, por edhe i trupit. Jo vetëm, por edhe i trupit.
Thot Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlar, o anu nëzilu minë në Kuranin ma hua shifa unë wa rahmetu lil mu'minin, o la jezidu dhalimina illa khasara. E në zbresim prej Kuranit ka pjesa ty, ka argumente, ka versete, të cilat janë mëshire dhe janë shërim për besimtarët. Janë mëshirë dhe janë shërim për besimtarët. E ka zbrit Allahu Gjeleshanu në 6 ajete. Janë 6 ajete të shërimit, ku përmendet se ky libër është shërim për shpirtin, zemrën dhe trupin. Ky libër është ai që përfshin gjithçka, gjithçka që duhet ty për jetën tënde dhe gjithçka që i duhet kujdo tjetër, në çdo lloj kohe, në çdo lloj situate, në çdo lloj komuniteti, në çdo lloj vendi, në çdo lloj fisi dhe grupimi. Thot Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlart, ma ferrat na fil kitabi min shej, nuk ka ndodh në i herë që një libër tjetë botu ose tjetë shkrujt para 1000 ca vjetës dhe i tjetë akoma i vlefshëm edhe për kohën në cilën ndodhemi. Ndërsa dheven këtë Kuranin famlart, jo vetëm për kohën që jemi, pra i do tjetë i vlefshëm sa të ketë jetë mbi si përfaqen e tokës. Ne thot Allahu Gjeleshanu nuk kemi lën aty në libër pa përmendur edhe pa përfshirë asgjë. Asgjë farë, asgjë në më të vogël, gjithçka e ka përfshi Allahu Gjeleshanu. Ndërsa në jetin tjetër thot, wa enzelna ileyke l-kitabe tibyana li kulli shej. Ne o Muhammed, a nuk ta shpallëm ty librin sqarim për çdo gjë? Aty do të gjesh çdo sqarim, aty do të gjesh çdo urdhim, çdo orientim, aty do të gjesh çdo zgjidhje që duhet ty për jetën tënde, për çdo gjë, me lejen e Allahu Gjeleshanu. Ky është libri i cili i prek zemrët, i cili prek shpirtrat, i cili prek ndjenjat e njerëzve, kushdo qofshin ato, çfarë do lloj shtrese, çfarë do lloj pozicioni shoqëror. Ky është libri i cili godet drejtën zemër me shigjet të fort për ta kthyr njeriu nga përmisimi. Sa e sa njerëz kanë qenë të hutum, sa e sa njerëz kanë qenë shkatrum, sa e sa njerëz kanë qenë të halakat në jetën e tyre, ndërsa ky libër dhe ky orientim i sollin rrugën e mbarë dhe i bërë njerëz. Tregohet se Fudail ibn Iyad, ai cili ka dëgju për Fudail ibn Iyadin, ka dëgju në momentin që ai ishte dietar i madh, që ishte asket i madh, që ishte njëri i dishëm edhe i devotshëm, që ishte njëri që kur ti dëgjosh fjalët e tij thu subhanallah sa bukur ka fol, ka nxjerr mjalt edhe perla prej goje. Por se si ka qenë historia këtij njeriu, si u kthy Zotit ky njeriu, si u kthy Allahu Xheleshanu, se nuk ka qenë i orientuar. Qofse do të shohësh të kalumen e tij, do të shohësh sa ai ishte hajdut, ishte njeriu i cili prete rrugën e kurbanëve, prete rrugën e karvanëve, që me i grabit karvanët dhe gjithashtu ngjitej nëpër mure natën që me vjedh nëpër banesa dhe nëpër shtëpi. Një natë thot, duke u ngjit në një mur, thot, njëri i hallakat, njëri i shtur, duke u ngjit në një mur, aty në një banesë ishte një person i cili po falte namaznate, falej për Allahun Xheleshanu, një besimtar i mirë. Dhe ai këndonte dhe përsëriste ajetin që e zbriti Allahu Xheleshanu, ku thot i madhi Zot, elem ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haq. Me ta dëgju këtë ajet ngelin majt murit. Ngeli aty, sikur ngriu, sikur e zuri komplet korrenti dhe ngeli u paralizuan vend. Thot Allahu Xheleshanu, a nuk ka ardhur momenti për ata të cilët mendojnë se janë besimtarë, të dridhen zemrat nga frika prej Allahu Xheleshanu, nga përmendja e Zotit dhe nga e vërteta që zbriti, dhe ai që u falte e përsëriste dhe e përsëriste. A nuk ka ardhur momenti, sikur i thotë këtij njeriu, pra që çka je duke bë? Çkoj jeta në majtë mureve duke vjedhë dhe duke grabit. Çkoj jeta pa kuptim të fali Allahu Xheleshanu gjithë këtë mirësi, jetën gjithë këtë dhuratë pa çmuar. Me çka je duke e kalu, kështu do e shkosh jetën deri kur të të vi meleku i vdekjes, me dhon shpirtin. A do bëhesh ndonjëherë baba i mirë? A do bëhesh ndonjëherë prind i sakt? A do bëhesh ndonjëherë njerëz i dobishëm? Apo dhe e kalosh jetën si i marum gjithë jetën? Atëhere, aty si që ishen majtë murit reflekton, e thot, bela,
po për Zotin, thot, ka ardhë koha, thot, që zemrat e besimtarve dridhen. Zbret nga muri me njëherë shkon të marri gusë, lahet e merë guslin, dhe shkon që të fali namazin e sabau dhe hyn në xhami. Dhe në momentin që futet në xhami të fali namazin e sabaut, imami i xhamis pa e ditë fare se është Allahu Xheleshanu i cili dirigjon dhe i drejton punën dhe i rregullon gjërat, rrit njëjtin ajet duke lexuar pa e ditë fare se çka kanov, sikur godiste zemrën edhe ndjenjat e këtij personi i cili shkëlqeu më pas dhe u bë nga njerëzit më të mirë dhe më të devotshëm. Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq. A nuk ka ardhë koha o vlezër dhe motra muslimane që zemrat atyre që kanë besuar dhe besojnë fort Allahun Xheleshanu dridhen nga përmendja e Zotit edhe nga e vërteta që zbriti? A nuk ka ardhë koha që ti përkushtohemi Allahun Xheleshanu, ta dum Zotin me shpirt dhe me zemër? A nuk ka ardhë koha që ato gjona që si kemi lënë do derim sot ti lejmë për hatërt Allahun Xheleshanu, se e dim edhe vetë që s'janë të mira? A nuk ka ardhë koha që ati që i ke hyrë në hak ti kërkosh falje të rishën nga padrejtësia? A nuk ka ardhë koha që ti japësh hakun Allahut, të japësh hakun njerëzve? Po për Zotin ka ardhë koha. Kur do të vi koha? Kur do të vi koha? Masi të ndrosh jetën dhe ti kesh ke Allahu, dalësh për Allahu Xheleshanu, është shumë vonë vllai im dhe motra ime, absolutisht. Po për Zotin ka ardhë koha. Si jemi në me leximin e Kuranit? Si jemi ne me leximin e Kuranit? Nuk po e them për retorik, pashallahun e madh. Nuk e them për retorik sa me kalu këtë dytë, be po e them me sinqeritet dhe i drejtohem gjithë secilit prej jush që është në xhami. Dhe gjithë secilit që do na ndjekë dhe do e shohë këtë fjalë, me lejen e Allahut Xheleshan, duke filluar nga vetja ime në radhë parë, i drejtohem gjithë secilit. Si jemi me leximin e Kuranit, famlart me fjalën e Allahut, për Zotin ta besoshim me shpirt dhe me zemër se kjo është fjala e Allahut. Që ne e besojmë absolutisht, nuk e vejmë dyshim. Po ta kishim me shpirt edhe me zemër këtë punë, wallahi nuk do ndaheshim nga Kurani. Nuk do na ungopte zemra duke lexuar Kur'an, kur nuk do soste dëshira edhe kënaqësia për leximin e Kuranit. Ku je me librin Allahut? Për ty e zbriti Allahut, për ty foli aty në Kur'an, ty të drejtun çdo ajet. Ty është duke të fol aty në Kur'an, çaje duke bë? Me ç'a po e kalokon? Ti ku jeta, qa mësove nga fjale Allahut, qa dhe i thush nesër Allahut për para kur dalësh para Zotit? O Zotit im, nuk pata ko, po pasha Allahun kemi ko, vallaj kemi ko, për Zotin kemi ko, mos e gënje vetën tënde vllajim edhe motra ime. Kur e lexon Kuranin famlart, a ndjen ai çik knajsia, po nuk ndjen knajsi, vetëm thjesht e kap kshu ftofët, kaloj faqe, dy faqe, se duhet me lexuar i faqe Kur'an ditë ose dy faqe Kur'an ditë. Apo t'jep kënaqësi edhe t'jep ëmbëlsinë zemrën dhe shpirtin, nuk të bëhet më shkëput prej ti. Ta shohim i çik veten ton si jemi në raport me këtë dhuratë madhe që na ka falë Allahu Xheleshanu me këtë libër të bukur. Elhamdulillah, puna është obligim. Edhe me çu Allahun familje është obligim. Edhe me u përpjek në këtë jetë me Allahun është obligim. Të gjitha janë obligim. Po për Zotin kjo nuk duhet ja haj hakun edhe fjalës Allahut, anës shpirtërore që me mush me ushqy shpirtin tat. Po ushqejmë barkun, po shpirtin a ushqeve? Kur e lexon Kur'anin famlart, a don më ndërpre? Apo nuk të bëhet më ndërpre, do më vazhdu prap leximin? A ke ndonjë raport me librin e Allahut Xheleshanu? Qofse nuk ke, mundohu ta rregullosh raportin vllai im dhe motra ime. Ka për të të pa Allahu Xheleshanu, ka për të të falë Zoti bereqet madh. Pasha Zoti, nuk e them unë, e premton Allahu Xheleshanu, kitabun enzelnahu mubarak, është libër që ne e shpallëm dhe e zbritëm, është i begat, është i begat. Munohu ta lexosh, munohu ta mësosh, munohu ta praktikosh, sepse do të të begatoj Allahu Xheleshanu. Po more me të begatin, do jesh i begat. Po more me të begatin, po e letë begatin, do t'higi begatia. Janë gjonat qarta, nuk ka në filozofi. Tregon Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, Zoti qofti knaqur me të, thot një dit, thot ishim me profetin e Allahut. Kush është i dërguar i Allahut? Kush është i dërguar i Allahut? Është personi më i mirë dhe më i dashur tek Allahu. Po tjetër është personi që i zbriti ky Kur'an, ju shpall ky Kur'an. Po tjetër ishte personi që ishte ilustrimi i etik i Kur'anit. Kur'anin e ke aty me faqe, ke me rreshta, profeti alayhis salatu wassalam ishte Kur'an që ecte mbi tokë. I thot, o Abdullah, i thot,
A mundesh të më lexosh pak Kur'an? Lexo pak Kur'an. I thot ja Resul Allah, o i dërguari Allahut, të lexoj un Kur'an ndërkohë që ty ta ka zbrit Allahu xheleshanu, ju duket diçka domethënë si e çuditshme, si e sforcuar nga ana vet për pozitën që kishte profeti alayhi salatu wassalam. I thot po, thot po, por se un kam qejf ta dëgjoj atë nga të tjerët. Dhe thot fillova me lexu, thot surën An-Nisa, deri sa arrita tek një ajet nga faqa 3 ose 4, ku thot Allahu xhelleshanuhu, fe kejfe idha gjitna min kulli ummetin bi shahid, u gjitna bika ala haula i shahida. E si do t'i vej halin, si do t'bëhet puna ditën që neve do të sjellim për çdo ummet, për çdo popull dëshmitar, dhe ty do të sjellim dëshmitar o Muhammed për popullin tënd. Këtu thot profeti alayhi salatu wasalam, tha hasbuk, mjaft, mjaft, mjaftoni, tha. Dhe kur ktheva kokën, thot se isha i përqendruar leximin e Kuranit të parë që profeti alayhi salatu wasalam polotonin sytë e tij, sytë të dërguarit Allahut. Ky është Kurani që prek zemrat edhe prek ndjenjat e njerëzve për të bërë transformimin për mirë dhe ndryshimin për tek më e mira. Ky është libri i mrekullueshëm që e zbriti Allahu xhelleshanu, sa e sa jetë ka ndryshuar për mirë. Sa e sa njerëz që kanë qenë buzë greminës i ka shpëtuar dhe i ka çu në begatinë e kësaj jete dhe në begatinë e jetës tjetër. Në një betejë profeti alayhi salatu wassalam, mbas një betejë siç ishin nisur për betejë, në kampin e muslimanëve lën një person lën një person një djalë që të riroje natën. Dhe në momentin që po rritë roje, thot po çohem, po falem pak. Po çohem, po falem pak. Abad ibn Bishr e ka pas emrin, radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të. Në momentin që falet, siç ishte duke u fal duke lexuar Kur'an, i vin shigjeta nga kampi armik. Dhe njëra e godet dhe i kap pak shpatullën. E prek në shpatull, i ngulet në shpatull, si që ishte namaz e hoqe dhe vazhdoj namazin, deri sa bëri rukun, bëri i sejden, deri sa dha selamin e la namazin, pra e përfundoj me qetësi dhe i foli shoku ti, i tha qohu, qohu, sepse kishte frikë për vetën e vetë, se mos ndodhë të diçka, sepse mos ndodhë të diçka dhe besimtarët janë gjumë, befasohen me ndonjë sulm ose me diçka tjetër. Kur e pa shoku i vet që i kishte rrjedh gjaku, i thot pse s'm fole më përpara. I gjoje përgjigjen vllai im dhe motra ime. Këto nuk janë filma dhe skenare që i bë dikush, këto janë histori të vërteta që i kanë përmend tek Imam Buhariu dhe Muslimi, që këto njerëz që i pa Allahu xhelleshanu, se kur thot Allahu xhelleshanu në Kur'anin famlar, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allahu është i kënaqur me ta, ato e kanë fitu kënaqësinë Allahu xhelleshanu. A kuptoj vllajim se i madhi Zot nuk flet kot? Thot pasha Allahu, thot isha duke lexu, thot një sure, thot disa ajete, thot që më kishin prek shumë dhe po m'pëlqenin, thot pamas, po mjeknin kënaqësi pamas. Imagjino kënaqësia e Kuranit e bota mos me një fare, dhe dhimbjen e shigjetës që ngulej në trup dhe rrithë gjaku. Dhe vallahi, thot e kisha më mirë aty të mdilte shpirti, thot se sa ta humsha atë kënaqësi që po m'falte Allahu xhelleshanu me leximin e Kuranit. Si e me leximin e Kuranit? A të fal kënaqësi leximi i Kuranit apo të fal kënaqësinë e diçka tjetër më shumë sa leximi i Kuranit? Është raport shumë i rëndësishëm që duhet ta shikoj gjithë secili prej nesh te vetja vet. Te vetja vet, si është ai me Allahu xhelleshanu? Iqra'ul Kur'an fa innehu yati shafian yawm al-qiyamati li ashabi. Thot profeti alayhi salatu wassalam, lexojeni Kur'anin. Lexojeni fort Kur'anin, lexojeni mirë Kur'anin, mos u shkëpusni prej Kur'anit. Sepse Kur'ani vjen ndërmjetësues për ty, për miqtë e ti në ditën e gjykimit. A kupton çfarë do të thonë ky hadith, vllajime dhe motra ime, në ditën që edhe nona dhe baba i bë dalje fëmijës vet, që gjithë secili ka hallin e vet. Ditën kur nuk ndërmjetëson as prindi për ty, vjen libri Allahu xhelleshanu që ti ja ke bojë zmeti, që ti e ke pasë shpirt edhe në zemrë dhe e ke lexu vazhdimisht, edhe ty të bën ndërmjetësim për para Allahu xhelleshanu. E ku ka më mirë se sa të ndërmjetësoj kush? Fjala e Allahu xhelleshanu, ku tek Allahu xhelle xhelaluhu.
Lumë për ata njerëz që përfitojnë ditën e gjykimit, shefatin, ndërmjetësimin e fjalës Allahut, Kur'anit. Lumë për ata njerëz cilët zemrën dhe shpirtin e kanë të lidhme me Kur'anin. Lumë për ata njerëz cilët janë përkushtum të këfjale Allahut Gjeleshanu. Lumë për ata njerëz që e kanë me shpirtë dhe dunë këtë Kur'an, ta rezatojnë edhe njetën e tyret përdiqme. Lumë për ata që e dunë sikur me dash fjallën e të madhit Zot, fjallën e Allahut Gjeleshanu. Sa herë që muslimanët, besimtarët janë lidhë me Kur'anin, i kanë ngrejt Allahut Gjeleshanu, qofshin individ apo komunitetet. E sa herë që e kanë lënë mas dore fjallën e Allahut Gjeleshanu, kanë lënë vetët e tyre, kanë ngel ashtu, s'kanë bo hajër. Si ka dhonë Allahut Gjeleshanu sukses asë në këtë jetë, asë në jetën tjetër. Si shtot profeti alayhi salatu wassalam tek Imam Muslimi nga Omeri radiallahu anhu, thot: inna Allahe yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u akharin. Me këtë libër Allahu Gjeleshanu sa e sa vet i ngren lart, e po me këtë libër sa e sa vet bin poshtë rëzohen, Zoti na ruajt edhe kur mos na boft neve prej tyre. E lus Allahu Gjeleshanu që neve të na i lidhi zemrat fort me fjalën e tij, me Kur'anin famlar. Ditën e gjykimit të vëllezërit e mi edhe motrat e mia do të ketë një moment që do të jetë shumë i vështirë. Siç ne shpresojmë që dalim edhe të takojmë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, na e boft Allahu xhaleshanu mar, dhe na e boft Allahu xhaleshanu kismet që neve ta takojmë profetin e Allahut ditën e gjykimit, ashtu siç duhet me takuat, na shkëlqej fytyra, edhe të përfitojmë nga ndërmjetësimi edhe nga shefati i tij, të pim ujë nga burimi i tij. Me lejen Allahu Gjeleshanu, si që dëshiron besimtari me shpirt. Do të ketë një moment që do të jetë shumë i vështirë. Do të ketë ciklet madhë. Kush është ky moment? Momenti kur i dashuri Allahut Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam do dali para Allahu Gjeleshanu për para krijesave dhe do të ankohet. Do të ankohet. Do janë kohet madhit Zot njëri u me i dashuri Allahu Gjeleshanu dhe thot wa qala ar-rasulu rabbi inna qaumin takhadhu hadha al-qur'ana mahjura. E ka një ankesë shumë të madhe në ditën e gjykimit profeti alayhi salatu wassalam. O Zoti im, populli im mbas meje e lan pas dore Kur'anin. Kur o Zot mos qofshim ne prej atyre të cilët ankohet profeti alayhi salatu wassalam përpara Allahut. Kur o Zot mos qofshim ne prej tyre, të lusim ty o Zot, na e hap neve zemrën që ta duam Kur'anin fort dhe të përkushtohemi ndaj tij. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Të mbushet zemra plot kur shef se si xhamit e Allahut, shtëpia e Allahut janë plot me vëllezër dhe me motra muslimane, me rini plot elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimet janë për Zotin e botrave që don me hedh mirësinë aty ku don ai Allahu xhelleshanu. Të mbushet zemra plot tek shef dhe unë lut Zotin me gjithë shpirt që i madhi Zot të na orientojnë e për të ke mira dhe t'i hapi zemrat tona dhe shpirtra tanë, gjithë mund t'a inspiroj vetëm të mirën. E lusë Allahun Gjeleshanu që si që kemi ardhën këtë gjami, na e bëri mbari madhi Zot, ne e t'na fali mirësi i plot në këtë jetë dhe njetën tjetër. Por se vlezrit e mija dhe motrat e mija, ju rini që vili dhe frekuntoni gjamia, duhet kemi raport të mirë me fjallën e Allahun Gjeleshanu. Nëse dum të jemi besimtar të mirë, ku jemi ne me leximin e Kuranit? Për Zotin nuk është e vështirë me e lexu Kuranin. Edhe me mësu ato gërmat që dikujt i duken shumë të vështira. Pasha Allah, unë burat dhe vjetër janë përkushtu 2 javë, 3 javë dhe kanë mësu edhe kanë lexu Kuran. Sot e lexojnë gërmën e Kuranit dhe për çdo gërm marrin 10 shpërblime, siç thot profeti alayhi salatu wassalam. Dhe hyn në shumë hadithe, në shumë premtime profetike, për cilat i lavdroi Allahu xhelleshanu dhe i lavdroi profeti sallallahu alaihi wasallam ata të cilët e lexojnë Kur'anin. Atëherë e para, duhet me mësu leximin e Kur'anit. E dyta, vllajim, duhet kesh patjetër, pra duhet kesh patjetër në ditën tatë një moment që të lexosh qoftë edhe disa sure të Kur'anit, qoftë edhe disa ajete, qoftë edhe disa faqe të Kur'anit, kesh një raport me fjalën e Allahut Xhelleshanu. Lidhe ditën tatë me fjalën e Allahut, e Allahu Xhelleshanu do ta lidhë mirësinë e tij me ty gjithë ditën tatë dhe gjithë natën tatë me lejen e Allahut Xhelleshanu.
Gjithashtu duhet kemi parasysh gjatë leximit Kur'anit, duhet që të jemi të përqendrueshëm, mundohemi që ta lexojmë me shpirt edhe me zemër. Është fjala e Zotit po të flet ty. Është fjala e Zotit drejtohet ty, jo me lexuar jetën edhe se kjo çega për filan, jo se unë nuk hy këtu. Kjo është fjala e Zotit dhe po të flet ty drejt për drejti. Mendoje se ka zbrit për ty, se ka zbrit për gjithë secilin prej nesh. Lexoje me shpirt Kur'anin. E do të të hapi Allahu xhelleshanu mirësitë edhe begatitë edhe mrekullitë e pafundme. Gjithashtu e katërta që është shumë e rëndësishme, libër dhe begat i madhi Zot nuk e zbriti që të rinë për rafte, të rinë për biblioteka. As nuk e zbriti që vetëm thjesht me e lexu, por se e zbriti që neve ta implementojmë në jetën tonë, që neve ta ilustrojmë me vepra, që ne ta praktikojmë, ta rrezatojmë në jetën tonë, aty është mirësia. Por se mirësin, po se veprove, ku do ta fitosh mirësin? Nëse ti nuk e vën praktik, si do ta kuptosh që është mirësi? Si do ta përfitosh mirësin? Absolutisht, ajo do të ngjeli vetëm teori. Prandaj, lumprat e cilin e mëson Kur'anin, e lexon Kur'anin dhe e praktikon Kur'anin. Thot profeti alayhi salatu wassalam në mbylljet fjalës time: "La hasada illa fitnatain." Në hadithin e vërtetë tek Imam Buhariu dhe Muslimi, nuk ka azili vetëm se në dy gjëra. Pra nëse do të kishte diçka zili që të ishte lavdrueshme, do ishte vetëm në dy gjëra. Thot tek një person i cili Allahu xhelleshanu i ka fal atij Kur'anin dhe ai merret me Kur'anin ditën edhe natën. Në këtë rast është për t'u admiruar, edhe për t'u pas zili për mirë, jo që t'ia heqë Allahu atij dhe t'a japë ty absolutisht, por që ti jesh edhe ti si ai ose edhe më mirë se ai në garim. Dhe e dyta, një person që i ka dhënë Allahu xhelleshanu pasurinë dhe ai me pasurinë që ka vetëm mirë bë, do ta shohësh që bë seva, bë sadaka, kontribo për xhamiat, kontribo për veprat e mirësisë, për veprat e hajrit, do ta shohësh që ai e përdor për mirë, jo vetëm thjesht me e përdor për ato gjëra që i ka të nevojshme për jetën e vet personale, por se e përdor edhe në rrugët e hajrit. Këtit edhe ja shton Allahu xhelleshanu begatinë dhe pasurinë, por këtë është për ta pas zili pra me të vërtetë. Është për ta pas zili për mirë, me të vërtetë thot profeti alayhi salatu wassalam. E lus Allahun xhelleshanu të na fali, ne t'i fali prindit tan, t'i fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju nderoj dhe Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.